Në muajin tetor, Loredana konfirmoi ndarjen nga Mozik. Lajmin ajo e bëri të ditur nëpërmjet një postimi në Instagram ku tregonte se tashmë rrugët e tyre ishin ndarë dhe pas kësaj Mozik u kthye të jetojë në Kosovë. Por pas ndarjes, vogëlushe e tyre Hana jeton në Zvicër me të ëmën dhe Loredana ndan shpesh foto dhe video të saj. Por së fundmi, reperja ka publikuar një video e cila na preku zemrat. Jetë tu? Ok, jetë tu? No, ma, kom. No, ma. Und? Për ti. Në video shihet Hana teksa po shet disa foto të SM-s, por tek njëra prej tyre e vër edhe të atin. Sapo e sheh ai shkon pranë duke e përgëdhelur dhe thret babi. Në janar vogëlusha festoi një vjetorin e lindjes dhe ëmaj organizoi një festë madhështore me shumë të ftuar, por aty u vure mungesa e Mozik. Pas ndarjes, marrëdhënia e tij me Loredanën nuk është shumë e mirë dhe kjo shihet me anë të thumbave që lëshojnë her pas here.